Po. Në vlerësimin tim dhe medjave do ju shërbej kjo, është vizita fundit që Zoti Meta bën pranë selisë Partisë Demokratike. Me 3 mars vendimi i Agron Zhukrit do të prishet. Të zotë sot e fundit. Dhe kjo do të thotë që Zoti Berisha do duhet ta liroj ose mos ta trajtoj më veten si kryetari i asaj selie. Ta liroj selin? Ndërkohë, nga ana tjetër, Partia Demokratike Zyrtare duket, domethënë është dukshëm që ka ndërprer marrëdhëniet qoftë formalisht me këtë parti opozitare, nisur dhe nga deklaratat e njëpasnjëshme të Zotit Meta, ku Partinë Demokratike Zyrtare, grupin e deputetëve dhe çdo demokrat tjetër që nuk i është bashkuar lëviz për rithemelim, i trajton si rilindas blu. Pra, ky person që solli rilindjen në pushtet, na etiketon ne si rilindas blu. Kështu që nisur nga kjo optik, në vlerësimin tim kjo është vizita fundit e Zotit Meta në atë seli.